البستوري برتنجيكو الهستوريت متريا ويني كانالين سبسكرايب برشنديتيا ديشا تنداي هستورين تيمة ميو إشا نهار باتم dhe kisha dal të shpia dhe porria, të këshkallët. Kur pa pritur, kalën këmshikja ime dhe më përshëndet. Dhe on gjithashtë. Mëftaj të shkaja të shtëpia e saj. Dhe on nuk ja prisha e shkuam, ke shtëpia. Dhe on u ula në divan, nuk ishte asnjëri. Tjetër dhe më qerasi dhe më pas, kur po penim ato pije, u afrua afër meje. Dhe me nga dalë, filloj të më përkoj të këmba ime. Dhe on, nga që isha single, i thash më falë qëfar po bën. Dhe ajo më tha, falë të qoftë, se i ke bezdi. Po on, nga që më kishte ko, që nuk isha kryer atë punën, e lasht të më bënd të shfardhande. Dhe filaj të më ledhatante dhe të më pote nga gusha. Dhe on, nga që më hyri në qep, filova të jahesh të gjitha. Nga mullat, i zbërtheva kopsat e përpara dhe fillova ta lëpin nga molla dhe shkuam në krevat i haqëm të gjitha dhe fillova t'i fës gishtat në zag. Në atë moment isha nxehur shumë dhe nuk e dija se qka po bëja. Dalova njëherë dhe porria e po mendaja. Ajo më tha, në qovë se do, talë me kash, po deshe, vazhdojnë. Po për një moment thash më mirë të vazhdoj. Se mos nuk e gjejmë këtë rast, dhe i thash vazhdojmë atë ku e lam. Ajo më tha, në qovë se da, mund të aftojmë edhe të dashurin tem. I thash, okej, ftoje. E mori në celular dhe a i tha, për 5 minuta jam atë. Kur erdhe, ishte bërë dhe shumë i bukur. Ne të dë kishim vesh rroba peshqiri, dhe kur hym brenda, dhe na shef ashto, i ofrohet të dashurës e ti dhe fillon ta puthe. Më shikon mua dhe më thot ofroho. Dhe on shkova afër, u kapëm tër tre për qafe. Dhe filluam të lëpenim gjuhat e njëri tjetrit. Për një moment, më dok si e shpifoj. Por më vonë fillaj të më pëlqej.
Kisha frikë se mos më kërkonte që ta bënim atë punën bashkë. Se me të dashurën e vetë e kishte provu. Dhe sa kaloi pak, filloi të më lepi nga gishtat e këmbës deri tek fija e flokut. Por më e nxehtë ishte kur më lepiu te shkopi, i dashuri i saj. Mbeta i habitur dhe ai më tha, që derisa ai foste gishtat të dashurës së ti dhe shkopin e zag, ai më tha mua shko ta lëpin edhe ty shkopin në anën tjetër. Shkova on dhe ajo ma lëpinte aqfar. Dhe një heret mendova se do e bëni me rend, on dhe aje. Por jo, aje me tha që tani do të shfrytëzoni momentin të dy. Për një herë. On, tja fosja të dashurës së ti nga të pasmet, ndërsa aje në zagë një kosesht. Nuk më kishte ndodhur kor kjo gjë. Por atë ditë më ndodhe edhe tjetra. Derisa, aje u largua të pastrohej, unë ndërroja vendin, herë në zogun e saj qollë, herë në të pasme në saj. Për një moment, ndjeva, se dhe mua po më hynte nga brapa, diçka. I dashuri i saj, donde ta kryente atë punën, edhe me mua. Ishte burë që i bënte me të dy. Në fillim refuzova, por më pas më pëlqente, sepse njërën anë ma fusë të shkopin a i nga brapa, dhe anën tjetër i fusja onë këmshikës dhe pastaj nëse doni, ta vazhdoj historinë, bëjë një video në like. Ndërsa, nëse nuk doni, ta vazhdoj dhe ta ndërprej këto, atëherë bëjë një subscribe. Nëse jeni kundër këtyre personave që kryejnë atë punën me gjininë njëjtë, bëjë një video në like. Faleminderit që na ndaqët.